Ju përshëndesim kudo që na dëgjoni nga valët e Radio 1, nga frekuenca 93.2 MHz me Stelën si çdo të premte në emisionin Shoqëria në Fokus. Stela, përshëndetje, mirë se erdhe e dashur. Përshëndetje Gres, mirë se ju gjeta. Ne gjithmonë në fakt kemi këshilla dhe rregulla shumë të vlefshme për sa i përket edukimit të fëmijëve. Dhe kemi vazhduar emision po thuaj se një vit që po flasim për ndërimin e shëndetshëm, për ndërimin pozitiv. Por sot do ndalemi po tek ata, tek fëmijët, tek drita jonë në syve, po dhe gjithë shoqërisë, pikërisht janë fëmijët. Është e vërtetë, ne nuk duam që të kemi vetëm fëmijë të cilët marrin vetëm dieta. Janë të shkëlqyer në çdo lëndë apo jo. Sigurisht. Po dhe fëmijët e shëndetshëm emocionalisht, mos na i preki kush, themi ne. Faktikisht sipas rendit që kishim vendosur të flisim sot, pra pikërisht do flisnim për detyrat, ato që na mundojnë së tepër, megjithsesi duke u nisur edhe nga ngjarjet e fundit, pra nga rasti i Kavajës. Sigurisht ne i çojmë fëmijët në shkollë që të arsimohen, por që nuk është ky vetëm qëllimi i jetës, pra nuk dhe kur dëgjojmë këtë histori, këtë ndodhira që fatkeqësisht janë mund të themi që kanë qenë në qendër të vëmendjes të gjithë shqiptarëve. Pikërisht, dhe fatkeqësisht janë kaq pranë nesh, pra fakti që ka ndodhur në Kavaj mund të ndodhi kudo. Dhe nuk e di apo ndodh kudo, dhe pikërisht në bisedat me prindër të tërthosh në Zot na ruaj fëmijët. Pra sa herë që dëgjoj kjo rast, sa herë që flitet për këtë rast, të tërë kishin instinktive lutje në Zot na ruaj fëmijët. Dhe më pas ishte në temin ajo shprehje e frikës që flisin çfarë po rrisim, çfarë po ndodh me fëmijët tan, çfarë po rrisim ne tani. Në fakt ku është gabimi? Në fakt fëmijët janë po fëmijë. ADN-ja nuk ka ndryshuar, ADN-ja është e njëjta. Dhe pyetjen në vend që ta shtrojmë çfarë po rrisim, do ishte më drejt të flisim si po i rrisim këta fëmijë. Dhe këti rasti, pra rastit të Kavajës, pa e mbledhur veten nga tronditja rastit të Kavajës, u gjenë përpara edhe një rast tjetër të tmerrshëm që ishte ai vrasjes në familje. I vrasjes së nënës së një fëmije, i vrasjes së bashkëshortes, pikërisht nga bashkëshorti i saj që duhet të ishte ai që të ishte mbrojtësi i familjes, pra mashkulli normalisht qihet si ai që, pra vrasja u bë pikërisht nga burri, nga bashkëshorti që presupozohet të jetë mbrojtësi i familjes, mbrojtësi i gruas, i fëmijëve, garantuesi i sigurisë. Pra ai që duhet të ishte garantuesi i sigurisë familjare shndrohet në armiku dhe në shkatrimtarin e një familje. Dhe këto ngjarje janë portretizimi i vuajtjes i krizës që po kalojnë familjet shqiptare, por jo vetëm familjet shqiptare, nuk janë të izoluara vetëm në vendin tonë. Histori të tilla dëgjohen në kronikat e vendeve të tjera të botës. Pikërisht pra ku është problemi, çfarë po na ndodh? Dhe shumë prindër do thonë ama doktore që se këtyre fëmijëve tani që po na sillen kështu ne vas po lëmë gjë mangut. Të tëra të kërkesat po ja plotësojmë, por rrobatemi të punojmë për ta që mos të mungojë asgjë, pra mos të mungojë ajo çfarë na mungon të neve. Tërditën punojmë, çfarë kërkojnë ata ju a blejmë, jemi bërë si shok, referojmë prindrit që ne i lejojmë ata të na shprehen, pra i konsiderojmë si shokë, si shoqë që ata të mund të hapen me ne. Madje thon, nuk na thrasin më as mami as babi, po na thrasin në emër. Aq marrëdhënie të mirë kemi, thon. Gjithashtu thonë nuk i rrahim, nuk përdorim kërbaçin, më thonë, po ne i stimulojmë me dhuratë të ndryshme, tërkos i bëjmë komplimente sa i zgjuarje, sa i bukurie që të di vlerat e vetës, mos ta marrin në përkëm shoqëria. Tani thonë i bërtasim edhe ndonjëherë kur ma sjell ngushtë. Si që referojmë prindërit pra, por që nuk e kemi stil prindërimi më të bërtiturën ose të rrahurat. Pra, ku qëndron problemi? Unë faktikisht po të analizojmë këtë stil prindërimi që është në trends tani, është në mod tani, të mos i lësh mangut asgjë fëmijës. Ai mëson fëmijës se si t'i arrij vetë gjërat, pra si t'i arrij vetë mirat materiale, sigurisht duke plotësuar me pjatë argjendi gjithçka, duke i servuar çdo gjë në tavaka. Fëmia mëson që aty duhet plotësuar çdo tek, pra është detyrë që ti plotësohen tekat. Ta kesh fëmijën si shok, a e drejton dot, a e prind dot fëmijën, çfarë është e drejta? Sigurisht që jo. Sepse në fjala shok, çfarë do të thotë dikush që ti e njeh mirë dhe të pëlqen të rrish me të. Po. Dhe sa do trendi të përpiqet të bëhet një prind, asnjëherë nuk do të jetë trendi mjaftueshëm për të pëlqyer aq shumë fëmijës së tij. Kështu që nuk, megjithëse prindrit mund të mendojnë se janë shok me fëmijën, kur fëmija s'ka për ta konsideruar si shok prindin. Dhe ajo pjesa që
madje nuk më thrasin më nën e baba, por në emër, fjala nën, fjala baba, është fjalë plot dashuri. Se shoka shumë, për nën edhe baba. Sigurisht. Pra, është fjalë që ka shumë dashuri, por ka dhe shumë autoritet, ka shumë mbështetje, ka shumë siguri, ka shumë kujdes, pra i ka të tëra bashkë. Dhe në qoftë se ne lejojmë që fëmijët, ose pëlqim që fëmijët na thrasin në emër, e kemi zhveshur prindërimi nga afeksioni, nga autoriteti, pra e kemi, ne jemi bërë persona të rëndom, persona të zakonshëm që nuk kanë atë vlerën që mbart fjala nën dhe baba. Dhe gjithashtu ta nxitësh sjelljen e mirë dhe sjelljen e dëshiruar me shpërblimet e jashme, bën që fëmija mos të sillet mirë kur nuk ka një stimul të jashtëm. Pra, e thënë në shembullin më drastik, më të ashpër, që nuk pranon të shërbej nënës në qoftë se nuk do t'i lëri shtëpinë më pas. Pra, megjithëse ne mendojmë se në kjo është forma e drejtë e nxitjes, në fakt nuk është e sakta. Pra, në qoftë se fëmijët i lajmë në lëvdata, nuk e bën fëmijën që të jetë në lartësinë e lëvdatave që po i japim, por thjesht i bën që arsye e sjelljeve të mira dhe veprave të mira që të marrin lëvdata, pra presin që të një nga dikush tjetër që t'i afirmoj sjelljet e tyre, që t'i lavdëroj sjelljet e tyre. Por gjithsesi, nëse në vitet e para të jetës, nëse për fëmijën është shumë e rëndësishme afirmimi dhe pëlqimi i prindërve, do vi dita kur fëmia të rritet pa në moshën adoleshencës, që ai do doj afirmimin dhe pëlqimin në shoqërisë. Pra, dhe nëse neve i themi që ti je më i zgjuar i më i bukur i botës, por ndërkohë në shkollë të rasin loser, ai nuk është se do besoj fjalët tona, por do ndihet në siklet nga shoqëria dhe do përpiqet të kapi parametrat që shoqëria do ta quajë të zgjuar, që shoqëria ta quajë të bukur e të tjera. Së gjithashtu është pjesa që ndonjëherë i ulërasim, pa vetëm kur mas janë ngushtë, kur jam e lodhur e të tjera. Pra, këto të bërtiturat tona, kjo, le të themi, ndëshkimi jon verbal, është kaq i paparashikuar, sepse e shprehim të ndëshkim verbal vetëm kur ne jemi të lodhur, ose si pas humorit ton. Dhe fëmija nuk e ka të qartë, sepse për një sjellje të fëmijës që neve në një moment kemi qeshur, për të njëjtën sjellje ne pas që fëmija e përsërit, neve dhe më pas i hakërrejemi fëmijës. Dhe në qoftë ne i hakërrejemi në këtë formë, pra ngrem zërin për ta edukuar, atëherë fëmija nuk do dëgjoj fjalët tona, por do dëgjoj zërin ton. Dhe më njëherë të kalojnë në atë mudin e vetë mbrojtjes, pra nuk do jetë i hapur për të dëgjuar dhe për të përmirësuar, po thjesht do kalojnë në vetë mbrojtje që dhe kuptojnë që prindi nuk mund të jetë aq i besueshëm sa duket dhe që është i paparashikueshëm, pra do mësoj të mos ketë besim tek prindi. Dhe për ata që mendojnë që ja shikon doktoresha me gjithë të lavdërime, me gjithë të plotësime tekash, fëmijët po i llastojnë dhe po i bëjnë dëm, thonë që janë akoma me stilin e vjetër të prindërimit, për gjyshit më shumë që thonë që me druse druri ka dalë nga xheneti, unë do i përgjigjesha me atë përgjigjen e cilëtër që ka dhënë ai fëmija, që po të ishte i mirë do kishte ndjenjur në xhenet pande ka dalë. Kështu që as druri nuk është, pra as dhuna fizike nuk është formë edukimi. Kemi përmendur në shumë emisione, pra u bë gati një vit që po flasim emision pas emisioni dhe kemi përmendur format pozitive të prindërimit dhe kemi theksuar që rëndësishme është që fëmija është të rrisin fëmijë që me vullnetin e tyre të plotë të zgjedhin të drejtën. Por së pari ne duhet të dimë rolin e prindit, pra që të mësojmë se si të sillemi me fëmijën, që të drejtohemi në sjellje të drejta dhe të duhura me fëmijën, duhet të dimë se cili është roli i prindit. Dhe roli i prindit pikërisht pra nuk është roli i shokut, ose nuk është as roli i policit që ta drejtojmë me dhunë, ose të jetë gati për çdo shkelje të fëmijës. Por roli i prindit është roli i drejtuesit, pra prindi e drejton fëmijën. Drejtojnë që të bëjë një qenie e aftë për të zgjedhur vetë vendimet të drejta. Le të mendojmë për një kopshtar. Një kopshtar kur mbjell një fare di shumë mirë se çfarë pret. Pra pret një pemë me frutë të ëmbël. Dhe di shumë mirë që frytet vijnë pas disa vitesh. Ndërkohë që ai ujit e kujdes këtë filiz pra që ka mbjell, duke pasur në mendje frytet. Pra megjithëse ajo tashmë ishte në fillim ishte një farë, më pas një filiz me gjitha të njoma, me trunk të njom, ai në mendje të tërë shërbimet le të themi ujitje, në tëra ja bën duke pasur në mendje frytet.
Po të kthehemi tek vetja, nëse neve do ta vinim vendin tonë në vend të kopshtarit, pra në vërtetë ne kemi vetëm një foshnjë në krah, që duket sikur të vetme gjëra për të cilat ka nevojë është që të ushqehet, të fletë, jetë i sigurt. Por që duhet të përkujdesemi për këtë foshnjë, duke pasur në mendje se çfarë ai do të bëhet në të ardhmen. Pra mos të jenë qëllimet tona qëllime afatshkurtra, vetëm të haj, vetëm të flej, vetëm të luaj tani për tani, por në çdo hap, në çdo ditë, në çdo moment të edukimit ton të kemi parasysh njeriu përfundimtar që do donim që fëmia të kishte. Unë do të sjell një shembull që më ka bërë shumë përshtypje, kur pyetej një njeri i ditur në Turqi, pra një mësues në Turqi, pyetej nga një djalë 23 vjeçar. I thosh, i nderuar mësues, unë jam 23 vjeç, thoshte, dhe qëllimi im është që të marr një diplomë. Ndërkohë që kur Sultan Fetihu ishte në moshën time, madje edhe më i ri, thoshte, ai çliroi Konstantinopolin. Çfarë ndryshimi, thoshte, ai në këtë moshë, pra në moshë time, madje edhe më të re, ka çliruar Konstantinopolin, ndërsa unë ndjej veten si një të ri. Që vetëm të diplomohem një letër. Vetëm një diplom, pra një letër, dhe nuk kam arritur asnjë gjë, ndërkohë që ai arriti çlirimin e Konstantinopolis. Çfarë ka ndodhur, thotë, si mund të shpjegohet kjo gjë? Dhe mësuesi i kthen një përgjigje që mua më mahniti faktikisht. I thotë që janë rritur brezat të tërë me qëllimin e çlirimit të Konstantinopolis. Pra janë rritur brezat të tërë, kanë kaluar qindra vjeçar, dhe ata breza rriteshin që të rrisim këta fëmijë që të arrim të çlirojmë Konstantinopolin. Pra nëna thoshte e Sultan Fatihut, kur i ka tundur djepin, i ka thënë, flimër birë se ti do rritër se duhet të çlirosh Konstantinopolin. Është rritur me një qëllim? Është rritur për këtë qëllim. Pra flimër birë sepse do të çlirosh Konstantinopolin, pra ha ushqeu sepse ke këtë qëllim për të kryer. Dhe vajza që po e dëgjonte më pyet, o mami, po ti kur ke vënë mua në gjumë, ça qëllim ke vënë mua në gjumë? Dhe unë që ngelem pa fjalë. Apo më ke thënë, man, flinë. Vetëm bëllë e sytë, dhe më lërë të pushoj sonte. Po, pikrisht. Dhe unë ndjeva ka që zbrazët në qëllime, tash kanë kaluar gjithë të vite më mësie, dhe qëllimi im ka që në man të lutem, vetëm flinë. Dhe ishte e vërtet fjalla që thoshtë ajo, dhe më goditi shumë. Dhe këtë mendove që qëllimet tona, dhe kur t'i vëmë fëmijët në gjumë, dhe kur të vendosim vetë profesionin, të bëhem vetë të zot. Ne duhet të aspirojmë që ata, do më thënë që kërë janë të vejgjën, të bëhen njërës që do në bëjnë ndryshime për mirë, pra neve të presim që ata të bëjnë ndryshime për mirë, dhe mos të shohim vetëm si krijesa që po na shqetsojnë, që po na prishin rutinën, që po na lodhin, që po na mërzisin, pra me s'më le rehat, s'më le të qetë, të lutem flit, lutem hatis bën, do më thënë ato, jemi kaq dritë ngushtë duke menduar vetëm për atë moment, vetëm për atë ditë. Hëngri e shqyria, tash jam i lehtësuar kur ha fëmia edhe unë jam e qetë. Ndërkohë që ti nuk po rrit fëmijën që vetëm të haj, nuk është kjo qëllimi, pra duhet të kemi parasysh pemën me frute, jo thjesht filizin e tanishëm. E drejtë. Pra, së pari ti vendosim qëllim vetë se çfarë po mbjellim dhe çfarë po presim, ashtu që këtë qëllim t'ua transmetojmë dhe fëmijëve. Dhe ajo që duhet, që kemi thënë në të tëra emision, dhe që duhet të mbajmë parasysh gjithmonë, është që ne nuk mund të kontrollojmë një krijesë tjetër, një individ tjetër. Të vetme gjëra që ne mund të kontrollojmë janë vetja jonë dhe ambienti jonë. Pse e them këtë? Sepse shpesh herë dhe pa e kuptuar, neve mundohemi të kontrollojmë çdo gjë të fëmijës sonë, duke e bërë atë të paaftë. Pra neve shumë mirë dim që çdo gjë ne e bëjmë më mirë se fëmia dhe e dim më mirë se fëmia. E dim se kush është ushqimi i shëndetshëm, e dim që duhet ngrënë ushqimi i shëndetshëm dhe ja imponojmë ta hajmë me zor, e dim se si duhet të vishesh mirë kur është tot, kur është ngrot. Pra të tëra ja bëjmë do ta bësh kështu sepse këtë e di unë. Duke e lënë fëmijën në e para nuk të parritur muskujt e mendimit kritik, dhe dyta e fusim në konflikt me veten tonë që kam dëgjuar shpesh fëmijë të moshës 19 vjeçar që thonë mezi vopres të shkem shtëpinë time që të bëjun çfarë të dua. Pra vetëm të shoh televizor, vetëm të bëj kështu, vetëm të bëj ashtu, pra vetëm gjëra qefi.
pa menduar se si që të kesh mundësi të shohësh televizor, duhet të kesh punuar që të kesh një shtëpi, që të kesh blesh një televizor, po që të jesh edhe ngopur se po ishe uritur televizor, nuk ke dëshirë të shohësh, po të kesh paguar dhe fatuar të energjisë. Pra, fëmijët kanë dëshirë vetëm të kenë qefin, do me thënë dhe të jenë të çliruar nga prindrit. Pse? Sepse çdo gjë të mirë që neve po që duam t'ja mësojmë, po ja imponojmë, po ja themi kështu sepse kështu e them unë. Ndërkohë që kur ata rriten na kuptojnë se kanë mendime të ndryshme, pra nuk është e vërtet absolute ajo që del nga goja e prindit. Dhe pikrisht duhet të ndërgjërsohemi që fëmijët të kontrollojnë veten është më efektive se sa kontrolli që ne përpiqemi të ushtrojmë dhe ty. Dhe mënyra më e shpeshte e kontrollimi që ne u bëjmë fëmijëve është manipulimi. Dhe unë do prek mënyrat se si ne i manipulojmë fëmijët dhe do ishte më efektive të toshim, doja ta nisja si motë faktikisht që të prim dhe mos të manipulojmë, pa të japim shëmbull, të bëjmë modeli shëmbull dhe mos të manipulojmë. Forma kryesore e manipulimit dhe ajo që është edhe më e shëmtuar, apo në fakt edhe më e shpesh përdorur, është ajo të kam gjanë. Po, të dua, jo më mërzites të dua. Më dhe zakonisht kjo që s'të kam gjanë shoqërohet pastaj edhe me atë silent treatment, i thonë anglezi, ose për shumë me atë që nuk i flasim, i injorojmë, nuk u kthejmë përgjigje fare. Le të më mërzita. Po, s'të flas me mami tani, s'të kam gjanë. Edhe e kushtëzojmë, pra, dashuria e nënës ose dhe babaj, që absolutisht nuk duhet jetë kushtëzuar, duhet jetë vetëm ajo gjë e pa kushtëzuar, pikë hëngri, apo së hëngri, domethënë vetëm se nuk hëngri vaktin, neve nuk e kemi gjanë, mamaja s'të ka gjanë pse nuk hëngri vaktin. Me vërtet, ashtë të thejme, po nëse kemi me vërtet, po që një fëmijë të vogël, kjo i vjen shumë, e merë për të mirë qënë, ose për shumë, ti nuk më fole me edukatun s'të ka më gjanë. Ndërkohë që mund t'i sqarojmë që unë lëndohem kur ti më flet në këtë mënyrë, dua të më flasësh me fjalë të bukura dhe zgjedh të mos të përgjigjem kur më drejtohesh kështu. Ose për shembull hëngres të kam gjan. Neve së pari modelojmë vet një të ngrënë të shëndetshme, sepse shpesh herë nuk ulemi bashkë me fëmijët të ham. Neve mund të ham në këmbë, në gjinë banak, shpejt e më pas atë gjellën e mirë, atë gjellën e shëndetshme ja ofrojmë me zor fëmijës. Nëse fëmija na shifton ne duke ngrënë këtë gjellë, do të uleshim të tërë së bashku, që në ngrënjen e tavolinë, ngrënja do ishte një proces i lumtur, do ishte një proces që fëmija do ta dëshironte, nëse do ishte familje e mbledhur, nëse do fliseshim për gjëra të bukura gjatë qëndrimit, jo çfarë bëre në shkollë, pse dole keq, pse dole mirë. Pra nëse ne do modelonim një të ngrënë të shëndetshme, qoftë në varietetet që zgjedhim, qoftë në aktivitetet me të cilat e shoqërohemi të ngrënë, pra që siç do ishte një bisedë e këndshme, sigurisht që edhe një familje vjeçare do t'i pëlqente që të hante, do ta përzgjidhte të ngrënën si me dëshirën e tij. Ose për shembull rrahe vëllahin, nuk të kam gjanë mami se rrahe vëllahin se ti prish lodrat, po neve vetë si sillemi fëmijës kur ai na prish diçka. Pra, derdi qumshin, dhe ne i hakërremi fëmijës, dhe a i kështu mëson të silët kur ati i dëmtoj diçka e tia, dhe a i ashtu mëson të i hakërrejt vëllajt. Pra, ndaj neve duhet të prime modelin tonë, dhe jo të përpiqemi të manipulojme atës të kam gjanë, së të kam gjanë. Ose s'të kam gjam se nuk more 10. Po ne jemi gjithmonë të suksesshëm, pra duhet ta lidhim dashurinë me faktin që jemi të suksesshëm apo jo. Sigurisht që ne e duam njëri tjetrin dhe kur ata nuk janë të suksesshëm, dhe kur kanë modele të vështira. Dhe të kjo pjesa e manipulimit me dashurinë ishte edhe ajo, është futet ajo pjesa që sa e kënaqe mamin, ose sa krenare është mami për ty. Ose duhet të anderosh mësusen të dalësh mirë në provime, ose duhet të anderosh pritjet e tjera. Pra, neve nuk po dalim mirë me mësime për të kënaqur mamin, për të nderuar mësusin. Nuk po sillemi mirë për të kënaqur mamin, ose nuk i themi, nuk pra fjalë të këqija ose sjellje që të këqija e mërzisin mamin. Nuk po veprojmë për të kënaqur ose për të mërzitur mamin, mësuesin, babin e të tjera, ose fisin, ose deri fisit e gjëra të tilla. Fëmija do mësoj të sillet në një formë për të kënaqur veten. Pa. Për shembull, bëhet bujar dhe i jep motrës lodrën e tij të preferuar. Çfarë i themi, ose më kënaqe, ose ti je djali më bujar i botës? Por ai brenda vetes vet?
A i mbasa nuk e pëlqen, por mund të themi, a u kënaqet ti që e bërë motrën tënde të lumtur duke i dhënë lodrën? Pra, a u ndja i mirë që kënaqi motrën e ti? Pra, duhet të mësojmë fëmijën të kërkoj lumturin e ti të brëndshme, të kërkoj që a i të ndihet rehat me kryerin e veprave të mira. Që ashtu dhe në qose dikush e shan, që pse, për shumë, pse ndimove dikën në nevoj, ti e budala, për shumë, dhe hargjove lekët e tua, gjëra të tilla, a i të ndihet mirë që ndimoj tjetrin dhe jo, dhe mos t'i bëjmë për shtypje të sharat që mund t'i vi nga jashtë, ashtu si lavdërime që mund t'i vi nga jashtë, të japi për shumë, jo sepse ka dëshirë të japi, po thjesht që ta lavdërojnë që t'i thonë ti e bujarët e të tilla, e të tilla. Ky ishte pak a shumë manipulimi që bëhet me, që i bëjmë në fëmijëve me afeksionin, me dashurin, me kënaqësin. Manipulim tjetër është manipulimi që i bëjmë duke i kontroluar me shpërblime, ose dhe me para. Pra i lastojmë duke i blerë çfarë shumë gjëra që kërkojnë dhe më pas mund t'i dhe fajsojmë që jeni mos më njohës. Mund të shpërblejmë në fakt nëse bën një sjellje të mirë me një gjë apo nuk është e duhur. Jo, sigurisht, e kemi thënë që shpërblimet e jashme absolutisht nuk duhet të përdoren. Pra fëmia duhet të orientohet nga brenda për ta kryer një vepër, të orientohet sepse ai ndihet mirë kur ndihmon dikë tjetër, sepse pra duhet të mësoj sepse i duhet për jetën e tij, sepse është bukur që të mësosh të lexosh, është bukur që të jesh shkathët në matematik, ndihesh mirë kur flet bukur, kur sillesh bukur, kur të tjerat i përshëndetin me buzëqeshje, ndihesh vetë mirë. Pra duhet i mësojmë që të orientohen nga qëllimet të brendshme dhe jo nga trysni të jashtë. Pra, jo të sillem mirë se do ha kullore, të marr 10 se do më japi mami, do më blej mami një dhuratë ose do më japi mami para, ose të dal mirë në olimpiadë se do më lavdërojnë gjithë mësuesit para shkollës, sepse duke i mësuar fëmijët të veprojnë prej stimujve të jashtëm, neve do rrisim qenie që nuk veprojmë pa pasur një stimul e para, dhe e dyta do rrisim qenie që janë shumë të varur nga trysnitë e jashtme. Pra me vërtet ai do na kënaqë neve sa është i vogël, pra do ta bëj këtë gjë se kënaqet mami, po ama kur të rritet do bëj një gjë që të kënaqë shokët. Pra do bëj këtë gjë sepse kshu shokët do më thonë që je super cool, je kështu, je ashtu, je trendy, je gjëra të tilla. Pra ne nuk duam një fëmijë që të veprojë prej stimujve të jashme, por nga lokusi i brëndshëm, pra një fëmijë që të ketë busull vetën e ti, ndjenjat e ti, pra çfarë e bën atë të lumtur. Pra të, dhe në këtë formë ai do kuptoj se cila është e mirë, cila është e keqe. Pra kur shokët ashtyjnë që nuk je cool sepse spi cigara, aty nuk do i interesoj mendimi i shokëve, duke ditur që ai është i qetë sepse duke pirë cigare do të mtoj shëndetin. Pra, forma e dytë, një nga format e manipulimit është dhe kjo me shpërblime, që i lastojmë duke i blerë çdo gjë që duan, dhe më pas dhe mund t'i akuzojmë, kur nuk na plotësojnë qefin, i akuzojmë që ju ti e mos mirënjohës, një gjë të kërkon mami e ti se bënë, një gjëra të tilla. Ose për shembull, shpërblimet pa kufi dhe plotësimit tekave pa kufi neve e kemi si formë për të kompensuar mungesën tonë emocionale. Pra, kur jemi prindër që jemi të shkëputur, që nuk e kushtojmë mendje fëmijës, neve këtë gjë e kompensojmë me dhurata të shtrenjta, dhe në fakt jemi thjesht duke e lastuar fëmijën, ose për të kompensuar ndjenjën e fajit. Jemi sjella ashpër, e kemi goditur, pastaj e blejmë çokoladë. Falë mamën se të bleu çokoladë. Ndërkohë që ne duhet jemi që më vjen keq që u solla ashtu. Pra, të pranojmë gabimin dhe të zotohemi që mos e përsërisim këtë gjë dhe jo ta kompensojmë me të mira materiale. Ose shpesh mund t'i përdorim shpërblimin për ta bërë fëmijën të varur. Pra do të blej lodra, do të blej fustane, po do bësh çfarë thot mami. Ose për shembull do bësh djalë i mirë ti të ta blej mami këtë lodrën tim, do ma premtoj që do bësh djalë i mirë. Pra nuk duhet të bëhet djalë i mirë ose vajzë e mirë pse do blem lodrën. Po sepse ai së pari do ndihet mirë duke u sjell mirë. E drejtë. Forma tjetër e manipulimit është me kërcënime për ndëshkime fizike ose për heqje të mirave të gjërave që ka ai më shumë për zemër. Dhe ato shprehje që unë kërkoj ndjesë që po i përmend, po që janë të përditshme në shumë familje, për shembull ta futa një po mbyllë gojën, ose tek fëmijët më të vegjël ta bëra gjilpërën, po bëja këtë bëhet se do të bëj gjilpërën. Gjilpëra dhe na vjen fëmijë të pataksur nga gjilpëra, të trembur nga mjeku. Dhe unë i them që gjilpëra nuk është e keqe, gjilpëra është gjë që është e mirë, ose erë policie. Po, do durojmë pak dhimbjen për të shëruar. Pra, nuk ka pse bëhet figura mjekut ose policit si ai i keq që duhet të trëmb. Pra, neve duhet të veprojmë nga frika. Fëmia duhet të veprojë nga frika.
Dhe më pas nuk kemi fare pse çuditemi kur shohim fëmijë që sillen keq me vëllezrit ose motrat ose edhe me shokët e me shoqet, pra duke ushtruar këto kërcënime tek ata persona që i kanë nën vete. Dhe në qofë se dhe një formë tjetër manipulimi është ta bësh tjetrin të ndihet keq, pra ta bësh fëmijën të ndihet keq, pra që ajo është i keq në vetë vete, duke i thënë se nuk bërë një gjë të sakt, ti e kopras, ti e përtac, më nxive jetën, më bërë kështu, pra duke e bërë fëmijën të ndihet që ajo është një njeri i keq. Ndërkohë që kemi thënë që nuk ka fëmijë të këqij, janë thjesht fëmijë që po gabojnë. Ne do t'i themi që ti je vajzë shumë mirë ose djalë shumë mirë, po sjellja është e gabuar. Pikërisht, pra nuk akuzojnë personin, por për veprimin, pra nuk shajm personin, por rregullojm veprimin. Sepse nuk ka njerëz të këqij, ka vetëm vepra të këqija. Dhe po të analizojm rastin e Kavajës, pra të rikthehemi. Shohim që te ky rast, pra kur lexova deklarata që kishte dhënë vajza në polici, janë përdorur të gjitha format e pothuajse të gjitha format e manipulimeve që ne përmendëm. Atëherë së pari, djaloshi ka vepruar duke e bërë vajzën të ndihet keq, pra një gjë që të kërkojë on ti nuk më lë, ti nuk më jep. Dhe së dyti ai ka bërë silent treatment, që meqense ti nuk më plotson dëshirat e mia, atëherë on ti nuk të flas më. Dhe pra dhe pas kësaj vajza ka çaduar. Pra ajo ka kërkuar afirmimin nga shoqëria, pra derisa ai nuk i ka folur më, ajo pastaj ka, le të themi, është dorëzuar ndaj kërkesave të këtij djali. Dhe më pas ka ardhur kërcënimi, nëse ti nuk bën atë që dëshiroj unë, atëherë do të shpërndaj videon. Pra të tëra këto janë forma manipulimi. Dhe më pas është ka kaluar në kërcënim, që është të që në qofë se, po, do të vrasi mamën dhe motrën, pra të tëra këto janë forma manipulimi. Kjo vajzë është manipuluar njëherë me sjelljen e mirë, pastaj që që ti e keqe që nuk më plotson dëshirat e mia, dhe më pas që atëherë ti s'më plotson dëshirat e mia, unë ty nuk të flas. Pra përdoret kërcënimi. Pra të tëra janë forma manipulimi, më pas atëherë nëse ti nuk më plotson, vazhdon të më plotësh dëshirat, unë do t'i tregoj të tjerëve. Pra kjo vajzë është manipuluar, dhe ta diem që kanë përdorur këtë forma, janë mësuar nga familja, kanë mësuar se si të modelojnë sillet, se si të arrijnë gjërat që duan duke manipuluar. Dhe në përgjithësi pritrit që manipulojnë fëmijët, qoftë edhe pa vetë dijen e tyre. Pra thjesht atë, pra ne thjesht kemi atë që aman të haj, aman të flej dhe përdorim çdo lloj metode, mjafton që të haj dhe të flej. Ndërkohë që them që qëllimi jo nuk është të haj dhe të flej, por që është të rrisim ose të bëj detyrat. Është të rrisim njerëz të shëndetshëm, njerëz të aftë për të zgjedhur të drejtën me vullnetin dhe dëshirën e tyre. Pra këta fëmijë manipulimin e kanë pasur në familje. Pa bërë fajtor as një prind, pra ne pikërisht për këtë gjë jemi, për t'i folur problemet dhe për t'i rregulluar ato. Manipulimin e kanë mësuar dhe më pas e kanë përdorur, dhe kanë përdorur njerëzit si objekte, pra thjesht nuk kanë, le të themi, nuk kanë treguar as pak empati për dëmin që po i shkaktonin të tjerët, por kanë dashur vetëm plotësimin e tekave të tyre, sepse janë mësuar që qëllim, pra çdo tek e tyre duhet plotësuar, dhe nuk e dinë se si arrijën. Nuk din format e tjera për të arritur gjërat që dëshirojnë. Që dëshirojnë. Dhe në emisionet e tjera, sigurisht kjo është një temë shumë e gjatë dhe vështirë për të më mbledhur një emision të vetëm, dhe vështirë për të bërë koncize vetëm me pak fjalë. Por në emisionet e tjera do flasim për mënyrën se si të komunikojmë. Pra çdo kush nga ne do donte që fëmijët na vinte të na tregonte çdo shqetësim që ka. Dhe sa vjen nga shkolla të pyeti bëjmë si kalove, çfarë bëre, kush të foli, dhe marrim atë përgjigjen standard që hiç s'bëra në gjë të madhe, hiç çfarë bëra s'bëra gjë. Kështu që si mund të flasim me fëmijët ata ashtu që ata të hapen me ne. Mirë, kemi besoj të tjera emisione për diskutuar apo jo, Estela? Ne sot japim fund programit. Falenderoj përzemërsisht për këshillat e vlefshme që ju jep gjithë prindërve. Po ashtu edhe unë që dëgjoj shumë gjëra nga ty, kaq të bukura, që vjen me entuziazëm që çdo ditë që thua, shikoj se sot menduam për një temë kaq të bukur. Edhe për ta ndarë me miqta. Faleminderit përzemërsisht, Stella. Faleminderit miq, ne dëgjohemi me të tjera emisione. Çdo të hënë të mërkurë të premte vjen emisioni Shoqëria në Fokus.